Një fëmijë 4 vjeçar është goditur për vdekje nga një veturë në rrugën rajonale që ka lënë nëpër fshatin Caralluk në komunën e Malishevës. Shërbimet emergjente nuk arritën ta shpëtojnë jetën e fëmijës për shkak të plagave të marra. Në Caralluk në komunën e Malishevës, rreth orës 1:30, një fëmijë 4 vjeçar ka humbur jetën si pasojë goditjes nga vetura. Shërbimet emergjente kanë ardhur në vendin e ngjarjes, por ndjerë nuk ka arritur të mbijetojë plagave. Për televizionin Dukagjini, informata shtesë kanë dhënë nga stacioni policor i komunës së Malishevës. Ju informoj se rreth orës 13:30 jemi informuar se në fshatin Caralluk, në rrugën rajonale ka ndodhur një aksident trafiku, goditje e këmbësorit. Këmbësori, fëmijë rreth moshës 4 vjeç, është dërguar në QKMF Malishev dhe sipas mjekut kujdesar, fëmija është pa shenja jete. I dyshuari është identifikuar dhe shoqëruar pranë S.P. Malishevë.